Por dhe isit botëror dhe personalitetet e tjera që përdorin Facebook-un dhe mediat sociale, vendimi i marrë së fundi nga bordi, thua i se i pavarë i së Facebook-ut për ishë presidentin Donald Trump, besojt se ishte një mesajë. The same rules that apply. Të njëjtat apply... rregulla që vlejnë për të gjithë përdoruesit e Facebook-ut duhet të zbatohen edhe për përdoruesit me ndikim, të cilët nuk duhet të gjykohen si njerëz që u nënshtrohen rregullave të veçanta thazë dhënësi i bordit Dex Hunter Torike. Separate... Por vendimi ngre pjëtjet e tjera se cilat janë saktësisht këto regula dhe se qëfar nën në kupton kjo për rëdhesit botëror që dëshirojnë të japin mesajjin e tyre. Vendimis si jelë përsëri në qëndër të vëmëndis fuqinë e teknologjisë mbifjale në lirë në internet. Këtë javë, bordi i përbër nga gazetarë, aktivistë dhe avokatë, tha se giganti i rrjeteve sociale mori vendimin e dur kur pëzulloi ish presidentin Trump pas sulmit ndaj Kapitolit në muajin janar, por gaboi duke e bërë këtë pëzullim për një kohë të papërcaktuar. Bordi i dha Facebookut 6 muaj kohë për të marrë një vendim përfundimtar rreth llogarisë së zotit Trump. Kompania Facebook tha se do të shqyrtojë me kujdes rekomandimet e bordit. Facebook had sort of Facebooku ja kishte lënë vendimin bordit mbi kyrës, por tani bordi po i thot Facebookut, jo, kjo ju takon juve. Ju duhet të sqaroni politikat tuaja dhe pastaj të vendosni nëse ky njeri i plotson ato apo jo. Thot Emma Lanso, e qendrës për demokraci dhe teknologji. Zonja Lanso thot se bordit ju desh të merrë me një problem kompleks, siç është marrëdhënia midis fjalës së lirë dhe mbrojtjes së njerëzve. Në ligjin ndërkombëtar për të drejtat e njeriu, tek ekziston një mbrojtje e fort për lirin e shprejes për të gjithë, por aty pranohet gjithashtu se në botën reale, disa lojë të fjales në fakt mund të qojnë në dhunë. Reagimet ndaj vendimit kanë qënë të përzjera. Disa liqëvënës konservatorë në shtetët të bashkura e kritikuan Facebook-un, dërsa të tjerë thanë se logaria e zotit Trump duhet e ishte mbyllur në mënyrë të përhershme. Ish presidenti Trump nuk foli për vendimin, por kritikoi të mërkurën kompanitë të teknologjisë në faqen e tij të re. Një gjë që duhet të ndryshoj, tha Bordi, është bën përjashtime për udhëheqësit për botëror, postimet e të cilëve pavarësisht sa të pasakta ose të diskutueshme mund të jenë, mendohet se kanë vlerën e lajmit për shkak të pozitës së tyre politike. Sa i përket i desë lejimit, sepse përbën lajmë, se diçka mund të justifikohet për të thënë në Facebook pasi përbën lajmë, ajo që në themi është se nëse përpikemi të vendosim një balancë, kjo duhet anoj nga mbrojtja e njerëzve, tha zëdhën se i, i bordit. Shumica dërmuese e politikanëve në botë nuk kanë nevojë për këto përjashtime, sepse ata nuk përpikjen të minojnë demokracinë, nuk përpikjen të demonizojnë komunitetet të tëra, thot Wendy Vaj, presidente e projektit global kundër urejtjes dhe ekstremizmit. Zonja Vaj thot se vendimi i bordit është një hap më pranë krijimit të rregullave më të forta që janë me rëndësi sidomos kur Facebooku operon në vende me demokraci të brishtë. At society... Ata duhet të, të shikojnë me kujdes këto rekomandime sepse shoqëria civile dhe vetë organizata jon kemi thënë saktësisht të njëjtën njëjtë gjë për kaq kohë, por nuk jemi përfillur dhe rezultati ka qenë humbje jetësh ose dëmtimi demokracive. Ta një që topi është për sëri në fushën e Facebookut, u dhe politik, njerëzit me ndikim dhe 2,8 miliard për dëruesit e ti në të gjithë botën, do të duhet të presin për të parë nëse kërjet social do të bëjë ndryshime.